Pas një periudhe të gjatë pushimi, skuadra e basketbollit Elbasanit i është rikthyer sërish provave intensive. Në fillim të kampionatit, edhe pse pas dy humbjeve, sërish skuadra është optimiste për një qëllim të vetëm, të futen në kategorinë superiore. Sipas trajnerit të skuadrës Edmond Sinani, pauza e gjatë pati ndikimin e saj tek rezultati i skuadrës. Megjithatë, me ardhin e elementeve të ri, presin fitoren në ndeshjen e radhës. Me thënë të drejtën e kemi nisur pak keq, si me thënë, në ndeshjet e parë kemi humbur, kam ndikuar edhe ana praktikës fizike, nuk kemi pasur mundësi të stërvitemi rregullisht pas sporti, sepse është rregulluar, është diçka që është për të mirën tonë, duhet ishe bërë dhe më në fund të bërë rregullimi. Kemi punuar në palestra, në për ambiente për jashtë, prapë si shbë së vitën pas sportit në fush gjerë, nuk mund të bëndër për palestrë, se s'ka dhe kushte. Gjithsesi, objektivet e tonë janë të qarta dhe pse kemi njësur pak keqë kampionatin, i kemi të qarta dhe gara për vendin e parë është akoma i hapur. Edhe kapiteni i skuadrës shprehe se skuadra është në gjendje të mirë dhe synojnë fitoren në ndeshjen e radhës. Ky vit është njësur e me kamën e mbarë, për farin tonë, po dhe për farin e ambjeteve që ishte blokuara për rekonstruksion. Kemi shumë besim të ekipi, po e marrim vetëm bashkë bashkë dhe pretendimi jonë kryesor është hyrje në Super League. Besoj të arrijmë shumë mundësi të arrijmë. Thjesht ishte fillimi që nuk ishte shumë i mbar, por kemi shumë besim tek ekipi jonë. Puna vazhdon rregullisht çdo ditë seancave tore. Në nulla trajneri kemi pa një parqet të mirë në këto ditë Stërvitjes. Kemi ndeshje shumë të rëndësishme të javë që duhet ta kapim se s'ban për të qenë aty ku duhemi. Ditën e vijim të zbulohen edhe përballjet sportive të ekipit.